Korça do t'jetë sërish në qendër të aktiviteteve kulturore me zhvillimin e festivalit të 13 të miqësisë greko-shqiptare, një ngjarje që sjell në skenë bashkëpunimin artistik dhe frymën e miqësisë mes dy vendeve. Në skenën e teatrit Andoza Koçajupi do të performojnë të premten disa prej koreve më përfaqësuese, mes tyre Kori Lira i Korçës, në drejtimin e Pandi Bello, si dhe kori i shkollës 9 jo publike Omiros. Ky aktivitet synon të forcojë lidhjet kulturore dhe artistike mes Shqipërisë dhe Greqisë, duke promovuar muzikën korale dhe duke krijuar ura komunikimi përmes artit. Një nismë e marrë me disa miq grek, ku kemi vendosur prej vitesh që Korça është ai qytet i cili mund të bashkojë më së miri miqësinë greke dhe atë shqiptare dhe të shpalosë të gjitha anët e kësaj miqësie historike në skenën dhe ku më mirë atje ku muzika vërtet ka fjalën e parë dhe është protagoniste. Dua të them që këtë vit po vi në kore për herë të parë në Korçë, siç është një korë që vjen nga Evia, 2 kore vinë nga qendra e Athinës, një korë vjen nga Kalamata. Do marrim pjesë Kori Lira i cili do shpalosë një program edhe me këngë greke dhe kori i shkollës jo publike Omiros, që është dhe ura lidhse e këtij aktiviteti, do me thënë ura mes Greqisë dhe Shqipërisë, pasi do këndojnë në të dy gjuhët. Në organizimin e Panteleimon Konstatakopoulos dhe drejtimin artistik të Yorgos Kokinis, festivali pritet të sjellë një repertor të larmishëm dhe emocione të veçanta për publikun korçar. Mbrëmja pritet të tërheqë ardashës të shumtë, duke konfirmuar dhe një herë rolin e Korçës si një ndër qendrat më të rëndësishme kulturore në vend.